Vijon operacioni i policisë për goditjen e kultivimit të bimëve narkotike në qarkun e Fierit. Një 48 vjeçar ka rënë në prangat e policisë pasi kishte kultivuar përgjatë kanaleve kulluese në fshatin Povelç 1000 bimë narkotike kanabis. Shtetasi me iniciale EG u kap në flagrancë duke u kujdesur për bimët narkotike, ndërkohë në gjendje të lirë do të jetohet babai i tij 77 vjeç. Gjatë kontrollit të kryer në banesë, blut gjetën dhe sekuestruar një armë zjarri pistolet, 2 krora dhe 14 fishek luftarak. Në njoftimin e policisë thuhet se shërbimet e komisariatit të policisë Fier si rezultat i kontrolleve të vazhdueshme dhe hetimeve të kryera me metoda proaktive në vijim të operacionit policor të koduar koordinata goditën një tjetër rast të kultivimit të bimëve narkotike. Gjatë kontrolleve në vendin e quajtur fushat e fshatit Povelç, shërbimet e komisariatit policisë Fier gjetën të kultivuara 1000 bimë të dyshuara narkotike kanabis. Gjatë ndërhyrjes nga shërbimet e policisë u kap në flagrancë duke u kujdesur për bimët narkotike shtetasi me iniciale EG 48 vjeç banues në Pojan, i cili u arrestua për veprën penale kultivim i bimëve narkotike dhe prodhim dhe mbajtje pa leje e armëve dhe municioneve ushtarake. Në lidhje me këtë rast u procedua penalisht edhe babai i këtij shtetasi me iniciale EG 77 vjeç, i dyshuar i përfshirë në këtë aktivitet kriminal. Gjatë kontrollit në banesë, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan një armë zjarri pistolet, 2 krohra dhe 14 fishek luftarak. Bimët narkotike u asgjësuan me anë të djegjes. Vijon puna për dokumentimin e plot të kësaj veprimtarie kriminale, si dhe për identifikimin dhe kapjen e shtetazve të tjerë që mund të jenë të përfshirë.